Sfida e policisë së shtetit pas tërmetit të 26 nëntorit është gjetja 9 personave të tjerë, të cilët dyshohen si përgjegjës për humbjen e 51 jetëve njerëzore në Durrës e Thuman. Dyshimet janë se ata kanë ndërtuar pa standarde çka ka sjell edhe pasoja të rënda. Burimet nga uniformat blu bëjnë me dije se kërkimet janë përqendruar në rrethinat e Tiranës, Durrësit dhe Lezhës, ndërkohë grupi hetimor është fokusuar edhe në gjetjen e provave për personat përgjegjës. Numri ndërtuesve ose i përgjegjësve që mund të dërgohen pas hekurave ose të shpallen në kërkim, pritet të rritet sërish. Prokuroria Krujës është në përfundim të akt ekspertizave për të gjetur personat përgjegjës, ku në Thuman u shënua edhe numri më i madh i viktimave nga tërmeti i fundëntorit. Paralelisht në Ministrinë e Brendshme, Shërbimi për Çështjet e Brendshme dhe Ankesave po kryen hetimet edhe për dekonspirim të operacionit policor. Dyshohet se mund të ketë pasur rrjedhje nga vet uniformat blu gjatë ekzekutimit të urdhrave të arrestit të lëshuara nga prokuroria Durrësit dhe e Tiranës, duke çuar në fshehjen e personave të dyshuar si përgjegjës lidhur me pasojat e tragjedisë së 26 nëntorit. Të shtunën policia bëri të ditur se janë firmosur 18 urdhra arreste dhe gjysma e tyre janë ekzekutuar. Aktualisht janë prangosur 5 zyrtarë, pronarët e dy prej oteleve të shembra në zonën e plazhit në Durrës, si dhe specialisti që ka përpiluar aktin e ekspertimit teknik të pallatit 6-4 në lagjen 6 në Durrës, ku humbën jetën dy persona. Mes të arrestuarve janë dhe dy drejtues të konvalishencës në Ministrinë e Brendshme, drejtori Ahmed Doda dhe nëndrejtori Ahmed Hasa. Prokuroria ka ngritur 4 akuza, vrasje me dashje, vrasje në rrethana të tjera cilësuese, shpërdorim detyre dhe falsifikim të dokumentave. Nga veprimet e para hetimore dyshohet se dëmtimet e godinave dhe pasojat në jetë njerëzore kanë ardhur edhe si shkak i kryerjes së ndërtimeve pa respektuar rregullat, normat dhe standardet në fushën e ndërtimit.